ishte gjeta lënda, në shtëpinë tënde. Nëse na erdhët. Tani ata grupi atje u kënaq me gatimet e tuaja. Të gjitha ke bërë vet apo jo? Vet të gjitha. Çka ke gatuar sot atje? Sot kemi bërë birek me lakra të egra. Kemi bërë birek me djath, me kos. Bërëm qëllopit me kungull, me dhjozëm, me erza, brënda. Edhe pastaj përëm bëllësirë, qikëre qele dhe shalqin që i moret e aratuaja. Po, i bëjmë vetë të gjitha. Punonin gjatë gjithë kohës këtu, apo jo? Që nga mëngjesi deram në darkë. Gjithë ditën? Deram sa fëtë. Qërë merë? Si e ke ditën? Si e organizon ditë? Unë kam dhe bagëtit. Kam lopë, kam dele. Keni shumë bagëti? Kam nja 10 kokë. Lopë, 20 kokë dele. Kam pula. Edhe gjithë ditën me këto. Gjithë ditën? Gjithë ditën. Kur e njësë më njësë? Irim në orën 6. Pastaj e njësë së parë me bagëtit? Vi ndrej bagëtit. Pastaj vi këtu reguloj turistët, si do t'i bëj më njësë. Po t'i bëj kjolopitën. Qëfar i bën? Në më njësë i bëj kjolopit, me djath, me kos, me vez. I bëj vez të skuqur, me pak sadam, ose djath. Qumësht të bagëtit? I bëj qumësht, qaj. Lën kumbule. Një mëngjes tradicional shqiptar. Po. Që e shijon këtu poshtë arabe. I bje dhe fruta. I mbledh fiqë, kumbula. I ke të gjitha për rreth, apo jo? Gjitha tona. Nuk i fton do një herë turistët të shkojnë t'i marin vetë për shumbullia? Ven. Shkojnë? Kemi fikun ati, i thom që... Shko meri. I marë se mund se di gjuhën, pako gjokështu. Edhe vemi bashkë, han atje, i mbledhim, kënaqen. Duan të rinë këtu me neve. Po që kënaqja shumë. Ka shumë turist, kene pasur shumë punkt të ko? Shumë. Nga ka nërdë mësë shumë të? Gjerman, në Italia. Si merenin veshëm ata? Mbesat, mbesat nusia. Mbesat. I kete gjithë familja punon këto? Po, po, të gjithë. Je e kënaqër besat? Shumë. Emigrimin e kanë provuar? Fëmijët? Jo. Jo? As njerë? Jo, nuk dua. Të më vend të punë e tjetërit nuk dua. Punonit e puna tua, i thom, të të kënaqet shpirti. Po ata qëfar duan? Janë të kënaqur ata në punë? Ata e shumë të kënaqur. Ata këtu luajnë, miren me top, luajnë... Fëmijet e vejgjëll? Po të më dhejnë? Edhe të më dhejnë. Ikin bëjnë vrapt, vend të lopot, i vizitojnë. Merën edhe ata me buqësin? Duan të mjelin. Do me thënë, ju ndihmojnë dhe fëmijet me blektorin? Po, po, edhe fëmijet. Jemi të gjithë të puna tonë. Këto tokat janë gjitha tuaja? Tona, të gjitha. Edhe keni vendosur që ti punoni vetë? Po, vetë. Bërëm karpuz, bërëm nga të gjitha. Pjepër, perimet pasaj bëjmë vetë të gjitha. Toka i prodhon të gjitha këto? Të gjitha, të gjitha. Po punove, të gjitha i bëmë. Po së punove, nuk vjenë. Së punas dhjo. Po me ndonin të ashtoni, apo jo? Po, mirë është. Po, mund t'ja didni me punën që keni patër? Ja, dalë, mirë. Punojmë gjithë kejfë. Masë më vjerën të fare. Fare. Jo, punë... Kënaqem që të rikë këtu edhe t'i shërbej. Edhe nuset punojnë me ju? Edhe nusja me ne. Një nuse? Një nuse. Nuk mërzitët ajo nuk... Jo. Nuk do të ikë në Gjirokastë të shumë, të jetoj në qytet? Më tha në Alepa plazhë vjerës i vjetë, tha. Do vem në dimër, i thashtë dalim në dimër. Se ka ndryshuar fshati, apo jo? Po, kemi dhe në dimër njerës. Na vim dhe në dimër. Po që pa pun, nuk harjet asdje me pun. Si është të rikëtherë sëris në Nepravishk të herë vetëm për ta shijuar, për qefin tëndë? Sigurisht si gjithdo fund tjetër që ti e ke jetuar më për para, ke qëndruar, ke marrë më të mirat, ke marrë disa benefite për ti.
është dashur të bëhen 2-3 gjëra dhe tashmë ti rikthesh, ishe të realizuara, sigurisht është bukur, është kënaqësi. Si erdhe ti për herë të parë në Neprabisht? Në fillim, ne pasi u bëm pjesë e projektit me aplikimet që bëm në përmjet vizit, dhe pasi u përzgjodhëm, e gjithë ideja e projektit ishte që ne do të qëndronim në një relativisht të mirë. Qëndruam te bujtina që jo mund shifni këto afër, të vetme të bujtina atëherë në Neprabisht. Dhe sigurisht që eksperienca jo në parë në një fshat që ndodhe vetëm një bujtin, në një fshat që është si i virgjë letësemi, i paprekur nga turist të huaj, shqiptar të huaj vendonim ne, por kishte të huaj. Mund të themi që ishin të vetëmi të huaj ata që vizitonim, fatkesisht shqiptar jo. Ndoshta dhe ne mund të ishim studentet e para që e vizitonim në Prabishtën. Dhe kjo na bënte edhe më dinamike punën, për të cilën do të fokusoheshim aty në këto zbulimin e tyre produkteve turistike që ne do të na interesonin dhe në fund do nxjerrim këto në Prabishtën turistike, i cili është gjithë fokusi i projektit. Para se të dalim te përfundimi, për shembull, si ishte dita jote në Neprabisht, krahasuar për shembull me jetën e Tiranës? Atëherë, ne kishim një plan ose një agjendë, le ta quajmë në gjuhë më të thjeshtë, ku pasi bëhej zimi, mëngjesi... Kur zgjohesh? Sigurisht, zimi dytë ishte herët, si në fshat, të gjithë punët bëhen herët në fshat, nuk ishte më qytet tani. Bëj zimi në 7, pasi konsumonim mëngjesin që gjithmonë ofrohej nga banorët e zonës, në këtë rast të zotët e bujtinës, mëngjes fshati, gjithë ato asortimentet e mira të fshatit. Dhe pastaj bashkë me mentorin tonë, që ishte profesor Genti, një njohës shumë i mirë në Prabishës, duke qënë se ishtë dashur dhe një dy projektet të tjera, dhe kishte një fatim mirë për ne, që të na drejtonte dikush që gja njifte mirë zonën, banorët, dhe bëheshim fillimisht takimet me banorët, për t'i njohur ata më nga afër, për t'i njohur jetën e tyre, rutinën e tyre, për t'i kuptuar ato vlerat si të voglat që çdo fshat i ka, ne dim që se cili fshat ndryshon nga tjetri. Dhe pasi bënim këto takime dhe mbaheshin shënimet e dhura që ne do t'na planim pastaj për të arritur në përfundimin tonë ose në gjithë planin e punës që do të kishim. Pastaj guidat sigurisht ishin pjesë e agjendës tonë, gjë që për të në gjithë këtë kohën që ne kishim të mjaftueshme apo të përcaktuar paraprakisht, do të ishte edhe vizitimi i fshatit. Pastaj në përmbyllje gjithmonë kishim bëheshin këto përfundimet e fundit ditore, për të cilat do shënonim këto pikat kryesore për të cilat thash. Ka ndonjë dit ose nat që të kam bëjtur në mendje nga qëndrimi? Pa tjetër, ka. Kanë pasur në periudën që ne kemi qëndruar, fshati kishte këto mbledhjet e tyre të vogla, si që është fshati, si që ka festat e fshatit takime brezash, ne rastisëm në një nga këto takimet, ku duhet të theksuar që duhet të bëja që në fillim, në Prabishta është një nga fshatrat, që ne nuk e dinim që ka përqëndrimi më të madhë të rinis që nuk është larguar. Gjë që ne nuk e hasim tani. Po, pjesa më e madhe e banorëve mund të themi që është dhe rini. Rini që punojnë kush në, nuk e di në këto punërat në profesionet e tyre, po kush në bujësi, kush në blektori, në pemtari e gjitha. Do me thënë gjë që tashmë është pak e rallë, të themi që një moshë e re të punoj në bujësi. Kjo nga ka bërë, mund të them që është fshati vetëm që kemi parë fëmijë, grupë fëmijësh, në shkollën si për shkolla është, mund të them e një numër të konsiderushëm që ne, kur në është dashur të flasim me 2-3 mësues për të kuptuar pak gjendjen, e saj jemi e habitur kur kemi parë atë grupë. Do me thënë ka potencial? Ka. Qitë zonë? Pa tjetër që ka, për post faktit që ka dhe shumë, si të thuash, pika kyqe, që nëse një fshat ka një apo dy, Neprabishta ka
disa, duke nisur që nga balkoni në Pravishtës, që është situar bukur vetë quajtur balkoni në Pravishtës, sepse shë gjithë zonën në Pravishtës dhe 2-3 fshatra për balë saj, pa i përmëndur ato, dhe pastaj vion me pika tjera turistike të që jenë Mejlani, që janë, po flasin për pika që janë shumë vite, qindra vjeçare, do me thënë të pikasura, por që ne fatkesisht nuk i njohim, flas ne si komunitet, betë se kush mund të njës pas këti projekti, mund të njihen, mund të bëhen, mund të... Në përfundim të qëndrimit tënë këtu, qëfar mësove ti? Ose, pare se të shkojmë dhe qëfar mësove, qëfar i veti në Pravishtës, qëfar ishte, cili ishte planifikimi ju që për... Në Pravishtën, sugjerimet tuaj për banorët ndoshta. Bazuar edhe në dëshirën e tyre dhe mund të them që patëm një qasje shumë të mirë të banorëve për të mësuar, për të kuptuar vetë ata potenciali që kishin si fshat, për të përqafuar këtë inovacionin të ren, ishin të gatshëm të edhe të mësonin, por edhe ta bënin atë gjë vetë, jo gjithmonë duke pritur ndihmën për të bërë fshatin e tyre. Ata donin vetë ta bënin fshatin e tyre. Ndihma që ne ofronim dhe që normalisht ky është fokusi i gjithë projektit, ishte që ti tregonim se ose ti orientonim se cilat do të ishin këto produkte që ata mund të jepnin gjithë energjinë e tyre, sigurisht edhe mendimin e projektit, ndihmën qoftë financiare, si të thuash literaturë, nuk e di. Po për shembull konkretisht, për shembull çfarë? Çfarë i sugjerove ti? Ajo që ne i kemi ofruar është dy shtigje të rinj që nuk ishin fare në Z, do të thënë që mendoj që ishin potencial për dikë që vjen bujt këtu dhe të ketë të mundësi të rri 2-3 ditë, jo të iki direkt në Gjirokastër. Ka pastaj ferma Kroj që një nga banorët u ndjej gatshëm për të investuar dhe për ta nisur ai hapin e parë të kësaj. Kjo fermë ku mund të gjithë bashkëfshatarët të kontribuojnë, të sjellin produktet e tyre dhe të bashkohen në një pikë. Dhe kështu dhe vetë personi, individi që e ka marrë përsipër, por edhe bashkëfshatarët rritet kjo fryma e bashkëpunimit, e punës bashkë që edhe përfitimet më ndaj janë bashkë, besoj. Sigurisht. Për gjithë fshatin. Pastaj produktet e tjera turistike që ne kemi nxjerrë është gjithashtu edhe balkoni në Pravishtës që përmendëm për ta bërë atë sa më funksional apo si thua për të dhënë jetë, jo vetëm një shesh ku ti mund të. Po deri tani këto atraksione kanë qenë apo jo? Çfarë u ka munguar? U ka munguar ndoshta promovimi apo banorët thjesht i dinin që ishin aty edhe nuk i jepnin zë? I dinin banorët si një vend por ose si të thuash si një sinjalistik që ndodhem këtu, takohemi atje, por që potencialin e tyre ata vetë nuk e kishin kuptuar që këto ishin pika aq të mira turistike që mua vetë që vi nga Tirana më bëjnë të qëndroj 2-3 ditë në Nepravisht. Unë nuk dua të kthehem në Gjirokastër, dua që ato pak shpeza të mia, pse mos i bëj këtu në Nepravisht, ëh? Do të thënë edhe vetë kënaqem, edhe ata i ndihmojmë dhe mund të kem një ditë të mirë ose 2-3 ditë ose 5 ditë ose 6 ditë dhe kam se çfarë të bëj ditën e parë, ditën e dytë, ditën e tretë. Kam gjithmonë nga një gjë për të bërë. Një ditë një shteg, një ditë një vizitë atje sipër në balkon, një ditë në fermën e Aliut, një ditë një hiking vetë ose një xhiro me kal. Do më thënë, një gjitha. Ndërsa ti fletë, mua më vjen dërmen të kujtoj që shumë pasurit tonët, ne në fakt na i kanë të reguar të huajt. Edhe më vjen mirë që tani, ne po i të regojmë njëri tjetrit pasurit tonët për bashkë ta. Shtu që më vjen mirë për gjithë punën që ke bërë. Falem. Mund bësh gocë fshati? Pa tjetër, unë besoj që një pjesë e mire jona prej ardhjen e ka nga fshati, por gjatë jetesës në qytet ne largohemi prej fshati, tani me teknologjin jemi larguar me ndoja koha më shumë, dhe më besoj që kur u ktheva këtu sot, po thoja, sa ki që unë kisha me makinën time dhe unë mund të kthehem nesër.
Por më duhet të kthem sot. Po mund të bëhesh një gocë në fshatin dhe jo për për klishe apo nuk e di, po tani me teknologjinë, me transportin, ne mund ta bëjmë jetën në fshat dhe punën në qytet. Po emigrimin e ke menduar? Të pëlqen Shqipëria? Jo, nuk e kam menduar, të them të drejtën thellë-thellë, nuk e kam menduar, por mendoj që Shqipëria ofron pafund mundësira, vetëm ne duhet të kemi atë që gjithaunën ne pravish dëshirën për ta punuar, për ta hedhur ne hapin pikë së pari dhe pastaj të mund të kërkojmë mbështetje, sepse mbështetje mund të gjesh, por nëse ti nuk ke vetë dëshirën, atëherë askush nuk të jep dot një shtys kur duhet ta bësh vetë një qoftë edhe një hap shumë i vogël, qoftë edhe një ide, një startup i vogël ka shumë rëndësi mendoj.